Ma nisam. Bani vjen dakord. Ne po bëjmë marshimin. Ç'keni? Ore keni të drejta urreni Ramën më shumë se ne, se ju mban brapa gjithkohë. Çfarë urani këtij oficer policie? Ne kemi video. Mos ofendoni me prapë. Do të mbrojmë unë gruan, a? Po, do të mbrojmë. Ne jemi shumë punë më. Ne kot tash më vetë. Nuk ka vënë tek punë të sy. Je shpivës më. Do të bëjmë si video. A ka mundsi të lutem? Ta hapni rrugën. Tani poziciononi që po të lutem shumë urani. Ja poziciononi që ku mund. Viza është pozicionuar, më bëni vizën atje vazhdoni punën. Bëni vizën atë ecim çiko. Pas vizës. Si do të fosin xhoni që kundi se kemi policim por po mirë më kot atë shit po shabi jam ke taluar më kot se urdhën dhe lëshmi jam ku do ti nuk e bën urdhën dhe prej me ligj tani nuk e bën ligj me ligj po ligj po ti do të bën tani nuk e bën ligj do të bën kot njerëz po do të më ecën përpara sigurisht çfarë po ndodh mos ça lidhje ka mendoj se ishte oficer policie po tani hapi rrugën për lesë lat me këtë mohabet jo ti je politik unë ju jeni më ju jeni më mos ti që më vjen dia mos Tudem, hapen e rrugën, o çuna hapen e rrugën, as se s'është më vetë që s'është normal sa lënë do të thotë. Që kur nuk e ndajmë, nuk e ndajmë. Ti je spifës. Jo, se mos. Po spifës, jam ka më të shëtuar ato.